Instituti i Sigurimeve Shoqërore bën me dije se meritjen e pagës minimale, e cila ka nisur prej datës 1 prill, do të rritet edhe kuota e sigurimit të vullnetar. Specialistja pranë këtij institucioni, Engelejda Shkurti, shpreh se të gjithë individët të cilët më parë paguanin 7.324 lek kuotë mujore, tashmë do të paguajnë 8.640 lek. Duke paguar këto kontribute, do të kenë mundësi që të shtojnë në vitet e punës dhe të marrin një pension sa më të lartë. Sigurimi vullnetar është i varur drejt për drejt nga paga minimale. Pra, me vajtjen e pagës minimale nga data 1 prill, 40.000 lek, sigurimi vullnetar është bërë me masën mujore 8.640 lek. Pra, 40.000 lek paga minimale, shumësim për 21.6% që është kontribut vetëm për pensione, pra kjo është përqindja që mbahet vetëm dhe vetëm për pensione, masa mujore është 8.640 lek, e shprehur në vit vete 103.680 lek. Rritja e pagës minimale rrit masën e kontributit e paguajnë më shtrënjë. Pra një kontribut i paguar në kohën e dur është përfitim për qytetarët. Pra çdo gjë e paguar në kohën e dur, në qofë se dikush vjen dhe kërkon të paguaj vite të prapambetura, me fjalë vite të kaluara, o të paguaj me masën e sotme që kuptohet në xhepin e tyre dhe rëndon, disi. Në këtë skem përjashtohen të gjitha ata persona të cilët kanë tokë buqësore, që nuk kanë shtetësinë shqiptare dhe individet e vetëpunësuar.